Luis Eli infekton edhe Arbana Osmani, nja gafa që bën moderatorja në mes të spektaklit. Amarildo është mënyra se si Luis Eli thërregjë gjithkohës brenda shtëpisë Big Brother VIP Armando Klojgerin. Gjatë spektaklit dhe moderatori Arbana Osmani në një moment ku po diskutoheshin disa nga situatat ka bërë lapsusin duke thirrur Armaldon në Amarildon, një emër ironizues që Luizi ka vendosur maestros. Më pak se 2 sekonda është bërë virale dhe është përndarë në gjithë rrjetet sociale gjatë mbrëmjes pas lapsus të Arbana Osmani ka kërkuar falje, por ky moment nuk i ka shpëtuar as banorve të cilët të gjithë kanë qeshur.